Do të thotë se çdo qytetar të vendos të ardhmen e tij dhe çdo qytetar të ketë besim te roli i vet në demokraci, që çdo qytetar të ketë mundësi për të ndikuar mbi vendimarrjen, për ta detyruar atë të jetë transparente nëpërmjet llogaridhënies në nivel vendor dhe kombëtar. Por sipas kreut të shtetit, fatkeqësisht, shumë nga këto parime e vlera që janë kolona dhe zemra e botës demokratike janë përçudnuar në vendin tonë. Presidenti e quan këtë një zhgënjim të madh dhe shpopullimi dramatik i Shqipërisë, si dhe humbja e shpresës, veçanërisht tek brezi i ri, është treguesi më i dhimbshëm dhe fatkeq. Sot jemi të fundit në rajon përpara dyerve të Bashkimit Evropian, thot kreu i shtetit, dhe ende askush nuk mban përgjegjësi, përkundrazi. Ka edhe më shumë thellim të paligjshmërisë, vëren kreu i shtetit në rrjetin e tij social Facebook. Do të ndalemi në zhvillimet të tjera dhe pikërisht tek përgjimet e drogës, ku nusja dhe gazeta ishin temat që antarët e grupit Limit përdornin për të fjalën drogë. Gjykata ka vendosur të lërë në burg 21 persona të arrestuar me akuzën e trafikut ndërkombëtar të lëndëve narkotike. Ashtu për 3 të tjerë është vendosur masa e arrestit shtëpiak për shkak të gjendjes shëndetësore. Bëhet fjalë për të ndaluarit në operacionin Limit, ku sekuestruan 320 kg kanabis sativa. Para togave të zeza, akuza ka paraqitur edhe skemën se si funksiononte grupi në Shqipëri, ku përfshinte zonën Tiranë, Durrës, Korçë, Pogradec, Përmet, Dibër, Gjirokastër, Fier dhe Vlorë. Madje nga përgjimet ka rezultuar se ata përdornin aplikacione të posaçme për të mos u identifikuar prej policisë gjyqësore, një prej të cilëve e kanë quajtur edhe Mr. Bin 13. Për të komunikuar mbi sasitë e drogës që shpërndanin apo i merrnin nga shtetet të tjera, sipas përgjimeve të prokurorisë, ata përdornin termat e parave në vend të kilogramëve të lëndës narkotike. Madje droga emërtoi edhe si nusja. Në tabulatet e prokurorisë rezulton se banda ndryshonte shpesh numrat. Madje në momentin që u dërgonte mesazh një individ që ishte pjesë e marrëveshjes, telefoni shkatërrohej. Për të qenë në kontakt me njëri tjetrin nuk është harruar as porosia që telefonin ta mbanin me vete kudo që ishin, qoftë edhe në tualet. Nuk kanë munguar as përplasjet me persona të tjera apo momente kur u kanë shpëtuar policisë. Në përgjime është regjistruar një moment i tillë në datën 13 maj në Pogradec, ku Elion Jaho ankohet se për pak e këputën, por u shpëtoi duke u larguar në mal në një fshat që nuk e kujtonte emrin, ndërsa Sokol Nesimi përgjigjet se e kishte paralajmëruar për rrezikun në atë zonë. Si rëndom, pjesëtarët etiketonin njëri tjetrin me nofka si Pinoku, Budallaj e të tjerë, ndërsa shpërndarja e parave ndryshe quhej dhe ndarja e gazetave. Fatet e Agim Kajmakut të Vorës dhe të Valdrin Pjetrit të Shkodrës pritet të vulosem në fillim të javës së ardhshme, kur prokuroria e përgjithshme do të njihet me përgjigjet e autoriteteve greke dhe italiane. Burimet i kanë bërë me dije radio-televizionit Ora se përgjigja e autoriteteve do të vërtetoj të shkuarën e 2 socialistëve. Ndërkohë, Partia Demokratike thekson se javën e ardhshme do të publikojë dokumentet për kryebashkiakun e Vaut Dejes. Pas ti, priten që akuzat të nisin edhe për 11 kryebashkiak të tjerë. Prokuroria e përgjithshme, konkretisht seksioni për dekriminalizimin, pritet që në fillim të javës të marrë përgjigje nga autoritetet italiane dhe ato greke në lidhje me të shkuarën e Valdrin Pjetrit të Shkodrës dhe Agim Kajmakut të Vorës. Burimet i thanë radio-televizionit Ora se pas dërgimit të shenjave të gishtë-rinjve, akuza shqiptare do të ketë në dorë të gjitha të dhënat për të shkuarën e 2 socialistëve, gjatë periudhës që kanë qëndruar në këto 2 shtete. Pjetri, i cili nuk u betua si kryebashkiak i Shkodrës, akuzohet se është i dënuar dhe i dëbuar nga Italia si i përfshirë në trafik narkotikësh, ndërsa kryebashkiaku i Vorës Agim Kajmaku, i njohur edhe me emrin Jorgo Toto, akuzohet se është dënuar në Greqi. Ndërka që akuzat tashmë ka nisur edhe procesin ndaj kryebashkiakut të Vaut Dejes Mark Babani. Mësohet se struktura e dekriminalizimit i ka dërguar shkresën zyrtare me kërkesë për t'i dhënë gjurmët e gishtrinjve për të bërë të mundur verifikimet në Itali dhe në Maqedoninë e Veriut. Ndërkaq Partia Demokratike bën të ditur se në fillim të javës së ardhshme pritet të publikojë dokumenta përmes të cilave Selia Blu pretendon se edhe Babani ka fshehur të shkuarën. Por këtë çështje sekretari i përgjithshëm demokrat dha dhe paralajmërimin e fundit. Në fillim të javës që vjen, çdo informacion dhe dokumentacion i disponuar nga NAJON do t'i bëhet prezent publikut. Partia Demokratike ka akuzuar 3 kryebashkiak socialistë si të inkriminuar, ndërsa ka paralajmëruar se indicie ka edhe për rreth 11 të tjerë. Për këtë çështje ka ngritur edhe akuza ndaj kryeministrit Edi Rama, duke u shprehur se lidhjet e tij me krimin për të blerë dhe manipuluar votat janë të pandashme, edhe kur nuk ka kundërshtar përballë.
Përfaqësuesit e dy partive të ballit janë përplasur në Gjirokastër në ceremoninë e 76 vjetorit të betejës së Gerhotit. Antarë të partisë së ballit kombëtar kanë kundërshtuar prezencën në këtë ceremoni të Artur Roshit, deputetit të partisë së ballit kombëtar demokrat dhe atyre të partisë demokratike, duke i akuzuar si tradhtar të kauzave. Ceremonia e përkujtimit të 76 vjetorit të betejës së Gerhotit në Gjirokastër përfundoi në një luftë mes përkrahësve të dy partive që thonë se përfaqësojnë nacionalistët ose siç njihet ndryshe ballin kombëtar. Artur, do ta paguash ti dhe aty ku bashkë. Përkrahësit e partisë së ballit kombëtar kanë kundërshtuar prezencën në këtë ceremoni të Artur Roshit, deputetit të partisë së ballit kombëtar demokrat, e cila sipas tyre është e partisë së tyre. Kundërshtime kishin edhe për prezencën e ish deputetëve demokrat Luan Baçi dhe Enkeleda Libeaj, por dhe për kryetarin e shoqatës antikomuniste Nebil Çika. Kryetari i Partisë Demokratike në Gjirokastër Dasho Aliko, siç shihet edhe nga pamjet, tentoi të mbajë nën kontroll situatën, por nuk mundi. Tensionet që shkuan deri në prag të konfliktit fizik zgjatën për gati 10 minuta dhe u shënuan në fund të ceremonisë përkujtimore të betejës, ku vran 36 persona të ballit kombëtar, mes tyre dhe kryetari Hysni Lepenica. Konsumatorët në vendin tonë nuk mund të kenë garanci për ushqimet sa kohë nuk janë laboratorët e duhur për të bërë analizat e plota. Profesori i kimisë ushqimore dhe specialisti kësaj fushë, Sokola Bazi, shprehet se është e domosdoshme që të investohet në këtë fushë. Profesori i kimisë ushqimore dhe specialisti i kësaj fushë, Sokola Bazi, ngre alarmin për mungesën e laboratorëve ushqimor, çka shton pasigurinë e konsumatorëve. Në një intervistë për Radio Televizionin Ora, marrë shkas nga aksionet e fundit të Autoritetit Kombëtar të Ushqimit, ku sasi të shumta të ushqimeve janë zbuluar jashtë çdo standardi, profesora Bazi fajson mungesën e seriozitetit në zbatimin e ligjit. Janë kushte emergjence, duke mos dashur të shpallim panik, por janë kushte emergjence të sigurisë ushqimore, që diçka po lëviz dhe një farë parapritje po i bëhet mbrojtjes së konsumatorëve. Nëse ky ushqim gjendet grumbullohet në shitje, më përpara ku ka qenë. Baza ligjore duhet thoshë në Shqipëri është e kopjuar komplet nga Komuniteti Evropian, është shumë e mirë. Ajo që çalon është zbatimi i asaj baze ligjore. Një nga arsyet kryesore që Bazi evidenton dhe që ai e cilëson dramatike është fakti që laboratorët ekzistues nuk kanë mundësi të kryejnë të gjitha analizat ushqimore, ashtu siç e parashikon ligji. Ndëshkueshmëria duhet vej deri në origjinë. ISUB duket se ka akredituar dhe është në gjendje të kontrollojë diku te më pak se 100. Po ato 900 të tjera? Prej kohësh siguria ushqimore është kthyer në një problem serioz për konsumatorin, jo vetëm për pesticidet në fruta dhe perime, por edhe për produktet e importit. Në spitalin e infektivit, pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza, janë konstatuar 5 pacientë me bakterinë e salmonelës. Për Institutin e Shëndetit Publik, fluksi në infektiv dhe rastet me salmonel lidhen me temperaturat e larta të stinës. 5 raste me salmonel janë konstatuar në spitalin infektiv në QSUT. Instituti i Shëndetit Publik sqaron se analizat janë kryer te pacientët që janë paraqitur me probleme gastrointestinale, kryesisht me të vjella dhe diare. Po sipas ISHP, kjo është një situatë e zakonshme sezonale dhe se nuk ka rrezik për përhapjen e epidemive nga bakteri salmonelës. Shenjat që tregojnë se personi është prekur përfshin diaren, ethet dhe të vjellat, të cilat shfaqen 12 deri në 72 orë pas infeksionit dhe sëmundja mund të vazhdojë për gjatë një jave. Rreziku për të infektuar është më i lartë në ver për shkak se ky bakter në temperatura të larta gjen terren të shumohet. Nga analizat e mostrave të marra rezulton se situata lidhet me temperaturat të larta të stinës, ndërsa mjekët apelojnë për zbatim rigoros të higjienës personale, por edhe kërkim të ndihmës mjekësore nëse konstatojnë shqetësime. Për shkak të infeksioneve të ndryshme bakteriale, ditët e fundit spitali infektiv është përballur me fluks pacientësh, numri të cilëve ka shkuar deri në 200 brenda një dite. Nga ana tjetër kanë vazhduar dhe kontrollet për të zbuluar ushqime që importohen në Shqipëri jashtë standardeve. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit njoftoi se ka sekuestruar 27 ton file topule nga Brazili, të cilat rezultuan me prezencë të salmonelës.
Ministria e Bujqësisë ka nisur aksione kontrolli në thertorët që veprojnë në Shqipëri. Gjatë inspektimit të një ferme në Lezhë, ministri Bledi Çuçi thekson se tashmë nuk do të lejohet më tregtimi i produkteve të mishit në rrugë. Pas bllokimit të qindrave tonë ushqime të pasigurta, siguria ushqimore mbetet sërish në qendër të diskutimeve. Ministri i Bujqësisë Bledi Çuçi ka inspektuar nga afër një thertore në Lezhë e ngritur nga fondet e qeverisë. Unë jam shumë i gëzuar që një nga investimet e Ministrisë së Bujqësisë është kthyer në një realitet të garancisë edhe të standardit. Ministri theksoi se therrja e baktive është disiplinuar në kuadër të rritjes së sigurisë ushqimore. Një nga proceset më të rëndësishme për sa i përket sigurisë ushqimore për pjesën e mishit edhe produkteve shtazore, pra për pjesën e therjeve. Kjo është një dëshmi që besoj që tregon qartë edhe flet vetë se sa e rëndësishme është që ne të fokusohemi tek rritja e sigurisë ushqimore. Çuçi theksoi se fal investimit të këtij subjekti numri i të punësuarve është trefishuar. Ajo shpreh se Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural bashkë me agjencitë që kanë në varësi kanë nxitur ngritjen e thertoreve me standarde bashkëkohore në të gjithë vendin. Një kamion ka dalë nga rruga në aksin Burrel Milot dhe u përmbys në anë të saj. Ngjarja u shënua gjatë orëve të natës pranë urës së Ulzës, ndërsa nga të dhënat e para, shkaku bë një parakalim i gabuar i një mjeti tjetër. Drejtuesi i kamionit është detyruar të hidhet nga mjeti për të shmangur rrezikun që mund t'i kanosej, po të përfundonte jashtë rrugës bashkë me kamionin. Ai ka marrë plagë të lehta dhe mësohet se është jashtë rrezikut për jetën. Policia lokale ndërkohë bën me dije se ka nisur një hetim për të zbuluar shkaktarin e aksidentit. Gjykata e Apelit të Tiranës ka refuzuar lirimin e Izet Haxhis, ndaj të cilit rëndon akuza e pjesëmarrjes në vrasjen e deputetit Azem Hajdari. Haxhia pretendon që me afatet e paraburgimit ka plotësuar vuajtjen e dënimit, por që togat e zeza në fakt e refuzuan këtë gjë. Izet Haxhia i akuzuar për pjesëmarrje në vrasjen e Azem Hajdarit do të qëndrojë në burg deri në përfundimin e hetimeve. Gjykata e Apelit ka refuzuar kërkesën e bërë për lirimin e tij, duke lënë në fuqi vendimin e shkallës së parë. Avokati i tij pretendoi se ka dokumente që vërtetojnë se klienti i tij ka plotësuar kohën e dënimit gjatë viteve që ka qëndruar në Turqi. Pretendim që u refuzua nga gjykata pasi dokumentet nuk ishin të përkthyera. Ato provë që kemi marrë nga Turqia dhe sot nuk arritëm dot, sepse nuk e kishim të përkthyer në formën e kërkuar nga ligji për arrestin e tij shtëpie që ka bërë 8 vjet atje në Turqi, do ta përkthejmë, do ta noterizojmë dhe shumë shpejt do bëjmë një kërkesë tjetër. Avokati i Haxhis tha se do ta çojë çështjen edhe në gjykatën e lartë kur kjo e fundit të jetë funksionale. Ndërkohë të njëjtën, prokuroria kërkoi shpalljen e moskompetencës për rigjykim, duke argumentuar se vepra penale për të cilën është dënuar dhe po rigjykohet është tashmë në kompetencën e krimeve të rënda. Policia e Kukësit ka shoqëruar 26 shtetas të ardhur nga Iraku pas ditën e së shtunës. Mësohet se këta shtetas do të tentonin të kalonin ilegalisht nga Kosova në Shqipëri përmes kufirit të Morinit. Mes të ndaluarve janë 13 burra, 5 gra dhe fëmijë të moshës 4 deri në 13 vjeç. Prag tragjedie në Fushkruj, ku 4 fëmijë u rrezikuan nga një zjarr që shkrumboi katin e 3 të një pallati. Të vegjëlit ishin të vetëm në shtëpi, në kohën kur nisën flakët dhe shpëtuan falëndërhyrjes së një banori. 8 familje të pallatit kanë përjetuar minuta paniku, ndërsa akuzojnë për vonesë zjarrfiksit. Zjarri që shkumboi katin e 3 të pallatit në Fushkruj rrezikoi të prodhojë një tragjedi pasi 4 fëmijë kishin mbetur të asfiksuar, por ishte ndërhyrja në kohë një banori të pallatit që i shpëtoi nga rreziku. Vetëm 4 sa hapnin derën, se ishin të asfiksuar fëmijët. Po do të shqyem mos e derën.
i nxorëm me forcë fëmijët jashtë. Ngjarja ndodhi rreth orës 7 të mëngjesit në zonën e njohur si ish Kooperativa Partizani. Fëmijët, siç tregon kjo nën, ishin vetëm në shtëpi ndërsa prindrit kishin shkuar në punë. Ajo tregon momentet e panikut që përjetuan 8 familje që banojnë në pallatin e amortizuar. Më ka marrë goca në telefon në ma, hajde se ka zjam kë shtëpia. Fëmijët kanë qenë në shtëpi në gjumë. Fëmijët e mi dhe të komshive. Fatmirësisht, pas ndihmës së parë, fëmijët e kaluan situatën dhe nuk shfaqën problematika. Dhe në vend ngjarje nuk ka pas nevojë për ndihmë të parë. Dyshimet janë se zjarri nisi në një prej banesave në katin e 3 për shkak të një shkëndije elektrike dhe më pas u përhap. Ndërhyrja e zjarrfikësve shmangu përhapjen në të gjithë pallatin, por banorët akuzojnë se ata u vonuan pas njoftimit të parë. Policia ndërkohë thotë se po vijon hetimet për sqarimin e shkakut të zjarrit që shkaktoi frikë e panik dhe la paçati banorët e këtij pallati. Po të kishin ardhur në kohë, kishte punuar gjithë secili punën e tij, s'kishte vënë te grad. Këndihet nga këto telat që vjen këta të tjerë tune, që i grapisin kabllat. Ndërkohë, një magazin me materiale ndërtimi u dojgjë në Kukës duke shkaktuar dëme të mëdha, por fatmirësisht nuk pati të lënduar. 6 ish drejtues të larta luiznit dhe ndërmarrjes së ligjave në Peshkopi janë vënë nën hetim për shpërdorim detyre në kuadër të një operacioni kundër informalitetit. 2 ish drejtuesit e luiznit përmes shkeljeve kanë favorizuar persona të tretë, ndërsa 4 ish punonjës të ligjave, sipas një raporti të kontrollit të lartë të shtetit në vitin 2016, kanë shkaktuar mos funksionimin normal të punës duke përfituar. Ish drejtori dhe përgjegjësia e luiznit në Dibër janë proceduar penalisht në kuadër të një operacioni kundër informalitetit, evazionit në turizëm, ndërtim hidrokarbure, tregtim të mallrave të akcizës dhe evazion fiskal. Nexhat Kazia, 56 vjeç, në cilësinë e drejtorit të degës a luiznit dhe ish përgjegjës i sektorit a luiznit, akuzohen për shpërdorim të detyrës. Sipas policisë, dyshohet se me veprimet e tyre në kundërshtim me ligjin kanë shpërdoruar detyrën duke sjellë përfitime të padrejta personave të tjerë, si dhe kanë dëmtuar interesat e ligjshme të shtetit në mbrojtjen dhe administrimin e territorit. Po ashtu nën hetim janë vendosur edhe 4 ish punonjës të ligjave të Peshkopisë, me bazë të një raporti të kontrollit të shtetit të vitit 2016. Ata dyshohen se me veprimet e tyre kanë sjellë si pasojë mos funksionimi normal të aktivitetit ekonomik dhe administrativ të qendrës balneare në Dibër. Sipas raportit, kjo skemë ju ka sjellë përfitime të padrejta personave të caktuar të administratës së ndërmarrjes në bonuse transporti, si dhe kanë shmangur nga taksimi mbi të ardhurat nga shpërblimet punojësit e kësaj qendre, ndërsa nga ana tjetër kjo ka favorizuar bizneset private të ligjave. Sipas policisë, të gjitha këto veprime kanë cënuar interesat dhe kanë shkaktuar një dëm të konsiderueshëm ekonomik ndërmarrjes balneare në Peshkopi. Biznesi shqiptar ka marrë 11.8 miliard lekë rimbursim të VSH-je në vetëm 8 muaj. Vetëm pak muaj më parë, bizneset e kryesisht eksportuesit dhe fasonët kërkuan marrjen e masave të menjëhershme, pasi po rrezikonin falimentin. Ndërkohë, deri në fund të vitit, administrata tatimore ka në plan të rimbursojë në shumën e 19 miliard lekëve. Pas shqetësimit të ngritur nga biznesi, por edhe nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, në 8 muaj bizneseve në vend janë shpërndar 11.8 miliard lekë rimbursim të VSH-je, ndërsa mbeten edhe rreth 9 miliard lekë që janë në plan për të shlyer deri në fund të këtij viti. Sipas administratës tatimore, vetëm gjatë muajit gusht janë rimbursuar 1.68 miliard lekë, ose 42% më shumë se muaji gusht i vitit të kaluar. Janë 878 kërkesa të dorëzuara nga biznesi për përfitim të VSH-s në 8 muaj, ndërsa janë shlyer 776 prej tyre. Pas ankesave të shumta nga eksportuesit, por edhe nga fasonët, administrata tatimore i ka dhënë përparësi kërkesave të tyre, duke rimbursuar 515 kërkesa, ose 67% e numrit total të kërkesave për rimbursim. Kjo përzgjedhje ka ardhur pasi është vlerësuar impakti i tyre në punësim, ndjeshmëria ndaj luhatjeve të kursit të këmbimit, por edhe marrëdhëniet kontraktuale që përkufizojnë këtë sektor. TAP rezulton të jetë edhe subjekti me vlerën më të madhe të borxhit. Rimbursimi të VSH-s u kthye në një pengesë për mbarvajtjen e ekonomisë në vend, pasi shumë biznese, përmendim këtu fasonët dhe eksportuesit, paralajmëruan se po kalonin në krizë, madje edhe në rrezik falimenti.